Dashi, një javë shumë e rëndësishme për ju, një javë shumë pozitive, pozitive për karrierën tuaj, për punën tuaj, ku veprimtaria juaj do të zë vend dhe do të arrini me lehtësi dhe me sukses ato që ju dëshironi të realizoni në karrierën dhe në punën tuaj. Një periudhë shumë e mirë dhe për ju që keni biznesin tuaj, por një periudhë shumë e mirë dhe për jetën sociale, ku duhet të dilni, të qarkulloni, të pranoni ftesat dhe aty në ambientin e punës ose në ambientin social mund të takoni dhe njeriun tuaj të zemrës. Ky mund të bëni dhe shpenzime pak më tepër, por gjithsesi shpenzimet që do të bëni tani do të zënë vend. Dhe madje, kjo javë ju premton dhe të ardhura me stabilitet. Pra, përfitoni nga kjo javë, si në jetën sociale, si në jetën tuaj profesionale, ku do të sjellë zhvillime në sferën financiare, por dhe në jetën tuaj emocionale.